Ndryshe nga vitet e kaluara, këtë herë Shqipëria do të përfaqësohet në Bienalen Ndërkombëtare të Artit Bashkohor në Venecia me trashëgimin kulturore arkitektonike të saj dhe disa gjetje që sipas kuratorit Ilir Voci e bëjnë të jetë e veçantë atë. Arkitekti Voci, i cili është edhe kurator i pavionit shqiptar në Bienalen e Venecias, tregon më tepër detaje mbi prezantimin e arkitekturës së hershme në vendin tonë, si dhe projektet për ndërhyrje restauruese në godinat apo objektet e vjetra në zonat karakteristike të Tiranës, Beratit, Gjirokastrës, Korçës e të tjerë. Orientuar e gjitha me një koncept kuratorial të kuratorit kryesor David Zipperfield dhe tema Bienale si vitja është Common Ground. Në këtë kontekst, Shqipëria përfaqësohet me një cikl projektesh ku flet për trashëgiminë e arkitekturës shqiptare në dy kontekste. Në kontekstin e veprave që janë realizuar brenda ciklit trashëgiminisë dhe në kontekstin tjetër të projekt propozimeve për ndërhyrje në qytete dhe objekte të ndryshme të trashëgiminisë. Kështu që pavioni shqiptar titullohet In Heritage, që e përkthyer në shqip do të ishte. Kuratori Voci tregon se edhe vendi ku do të instalohet pavioni shqiptar në Bienalen e Venecias është një monument kulture mjaft i veçantë, çka jashton rëndësinë e ekspozitës së trashëgimisë arkitektonike shqiptare. Është rezidenca UNESCO-s për Venecian. Pra, praktikisht, jemi në një nga vendet më prestigjioze të Venecias. Natyrisht, jemi jashtë teritorit normal ku zhvillohet Bienalja, pra jashtë Arsenales dhe Qertine. Po kjo e rrit obligimi dhe në një kohë dhe përgjegjësinë, sepse ne shkojmë me një pavion trashëgimnie në një shtëpi trashëgimnie, të restauruar me cilësi lartë trashëgiminie. Në këtë kontekst, përgjegjësia, kujdesi, koncepti kuratorial kanë qenë shumë delikat për të ardhur në parametrat që ky institucion meriton. Vitet e kaluara, artistët shqiptarë janë paraqitur në Venecia me zgjedhje të ndryshme të mediumeve të pikturës, fotografisë, videoinstalacioneve e të tjerë. Ndryshe nga vitet e mëparshme, këtë herë përfaqësuesit e Shqipërisë në Bienalen e Venecias janë zgjedhur pa debat. 6 arkitektët e grupit shqiptar që do të përfaqësojnë Shqipërinë në Venecia janë në fazën përmbyllëse të projektit, gati për të përballur me vizitorët dhe kritikën e bienales më të famshme botërore të artit bashkohor.